Gjykata e Vlorës përballet prej kohësh me një ngarkesë mjaft madhe pune. Një gjyqtari duhet të shqyrtoj mesatarisht 400 deri 900 dosje në një vit. E gjithë kjo vjen për shkak të numrit të vogël të gjyqtarëve. Kreu i këtij institucioni Skënder Aluci sqaron se duhet ishte minimalisht dy fishi organikës ekzistuese në raport me numrin e dosjeve. Duke padur parasysh standardet e bashkimit evropian ku Shqipëria pas vetimit që në të shkoj, duhet paktën të jetë dy fishi këtyre gjyqtarëve. Numri dosjeve që menaxhon një gjyqtar gjatë vitit në proceset civile shkon deri 900 vendime në vit. Kurse për proceset penale 300-400. Kryetari i Gjykatës së Vlorës, Skënder Haluci, u ndal edhe tek kriminaliteti në rritje në radhët e minorenve. Sipas tij, në shpërndarjen e drogës janë përfshirë shpesh edhe të mitur. Në gjykatë po gjykohen çështjet e vitit të kaluar që si dihet botërisht ka pas një rritje drastike të kultivimit të kanabisit në sidomos edhe në qarkun e Vlorës dhe numri këtyre çështjeve është jashtëzakonisht shumë i madh. Ka edhe të mitur përfshirë në proces, por gjithmonë konstatuohet nga gjykata se vinë vetëm punëtorë të pandehur, jo organizatorë të kultivimit. Në gjykatë vinë vetëm ata punëtorë që vadisin, prashisin dhe ruajnë. Organizatorët e kultivimit të pijëve narkotike nuk kanë ardhur deri sot për të gjykuar në paktën gjykatën që drejtohen prej 3 vjetësh. Aktualisht në Vlorë janë në dispozicion 13 gjyqtarë të cilët përballojnë të gjithë volumin e punës.